Audio Jungle. Audio Jungle. Mirëdita të dashur miq, jemi sot në studion tonë televizive. Sot kam menduar të bëj një recetë ndryshe nga ditët e tjera, një karkalec me pak konjak dhe me këto ingrediente të thjeshtë të cilët fare mirë mund të gjejmë në shtëpitë tona, që janë karkaleci, finoku, speci, koper, konjak dhe pak biskë karkaleci ose ndryshe buljon karkaleci, që të cilët kemi pastruar lëkurën e karkalecit dhe kemi bërë lëngun atë. Pa humbur kohë, fillojmë me përgatitjen e recetës. Në fillim nxehim tiganin, i shtojmë pak fare vaj ulliri që na duhen për përgatitjen e karkalecit. Atëherë, siç ne kemi thënë, normalisht në fillim hedhim ingredientët më delikat, më, më falni, më të fortë, që në këtë rast kemi specin dhe finokun, ndërsa karkalecin e hedhim në fund për të vetmen arsye sepse është shumë praktik, është shumë delikat dhe gatuhet shumë shpejt dhe duhet gatuar shumë pak. Një kaurdisje shumë të lehtë. Më tepër na ndiqni. Ja. Si fillim hedhim specin. Japim një kaurdisje të lehtë. Unë kam përzgjedhur specin e kuq, mund të përdorni edhe jeshilin. Sasia e specit të jetë shumë pak, për të vetmen arsye sepse vetë speci ka një aromë shumë të fortë. Por ne i hedhim aq sa duhet për të bërë një kombinim të shijes, jo të dominancës së specit. Në këtë rast kemi po karkalecin që do jetë dominancë, gjithashtu edhe buljoni e tij, i cili kemi bërë paraprakisht gati, i cili na shërben për t'i dhënë akoma më shumë shije karkalecit. Më pas hedhim finokun, një kaurdisje gjithashtu po të lehtë, siç ne thamë pak më parë. Ja. Shumë lehtë, thjesht. Më pas hedhim karkalecat, të cilët i kemi pastruar, i kemi hequr atë pjesën e zorrës që ka. Unë preferoj që karkalecat t'i gatuaj me kokën e tyre, sepse tek pjesa e kokës ato kanë atë cipën, e cila quhet aksakandrina, e cila jep edhe shije edhe ngjyrë salcës së karkalecit, që do bëjmë ne në këtë rast. Një kaurdisje shumë të lehtë do t'i japim. Po ta shikojmë me vëmendje. Gati, gati. Karkaleci u bë. Dhe më pas e kemi Ta shohim shumë, shumë, shumë pak. Një kaurdisje shumë të lehtë. Edhe jemi gati. Tani këtë moment, ne normalisht dhe e shuajmë me konjak. Në momentin që të hedhim konjakun, gjithmonë mbajmë distancë, sepse kemi flakën dhe ne mund të digjemi. Edhe largohemi këtë moment. Voilà. Flakë sot, flakë në studion tonë televizive. E lemë sa t'avullojë, sa t'avullojë, edhe aromatizohet njëkohësisht. Më pas i hedhim buljonin e karkalecit i cili kemi bërë paraprakisht gati. Hedhim pak fare kripë. Voilà, pak piper. Opa. Edhe në fund fare pak koper për t'i dhënë edhe aromë. Produkte delikate, gjithmonë erëza delikate, siç kemi thënë edhe në vijim, erëza delikate gjithmonë hidhen paraprakisht. Më falni, hidhen në fund, për të vetmen arsye që të ruhet aroma e tyre. Tashmë, po ta shikojmë me vëmendje, do do vi deri në lidhje të saj, do formohet një lloj salce me shumë pak ingredient që ne kemi. Pjatën e kemi gati gati në përfundimin e saj. Heqim ingredientet që s'na duhen. Sot kemi zgjedhur një pjatë bojëqielli, sipas meqenëse kemi karkalecin, do ta lejmë edhe shumë pak. Gjithmonë do të kemi parasysh që do të lejmë pak lëng në përfundimin e pjatës. Që edhe sepse ai është i hollë në këtë rast, ne mund ta trashim, mund të kemi varietete dhe mënyra pa fund se si ne mund ta realizojmë atë, por në këtë rast ne kemi zgjedhur sa më të thjeshtë dhe transparent për gjithë publikun tonë, që mundet çdokush ta gatuajë në shtëpitë tona. Do ta shikojmë karkaleci tashmë është i përgatitur, është gati dhe është i butë. Kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar. Është i butë, nuk është i thatë, se po u tha në brendësi, atëherë mbetet si eshkë, nuk ka asnjë lloj shije. Ndërsa në qoftë se gatuajmë shumë pak, siç e kemi gatuar në këtë rast, për më pak se 2 minuta, tashmë ai na mbetet edhe salca kombinohet mjaft mirë me pjesën tjetër. Ja, jemi gati në përfundimin e pjatës. Okej. Gati. Kjo ishte. Aroma, super. Ja vlen që ta provoni edhe ju në shtëpitë tuaja. Tani bëjmë servirjen e karkalecit. Ja. Që ta vendosim në formë të tillë, që të duket edhe bukur në pjatën tonë. Voilà. Jemi gati. Edhe në mes në qendër, pak nga harxhi i përgatitur i karkalecave dhe pjata tashmë është gati në përfundim. E shikojmë që të jetë në raport të drejtë në qendër të pjatës, mos të kemi mënjanime. Edhe pjata është gati. E fshijmë me kujdes, në qoftë se kemi. Voilà. Lëngu shkon rreth e përqark kësaj pjatës. Tashmë ja dhe pjata jonë është gati. Duke ju falënderuar shumë që ishit përsëri sot pranë nesh, ju rikujtojmë që do të kemi përsëri në ditë në vijim në receta të tjera. Deri atëherë, kalofshit bukur.